të ndëruar miq të zgjohur me ne, sot në kuadër të këndit të mysafirit, kemi vendosur që t'ju prezantojmë një material nga terreni, për arsye se nga këtu këtë radhë gjetëm pozitivitetin dhe një eveniment gjigant për të cilin mendoj se është arsyeshme që të informohemi gjithë nga më afër. Pranë meje kam organizatorët kryesor, apo të themi fajtorët kryesor, për këtë eveniment i cili me shumë krenari e themi se pëndodh për herë të parë në Shqiptari. Do informojmë nga më afër me detalet sot me Besfor Dulatahun dhe Visare Temin. Djema, përshëndetje, unë do e lëm mikrofonin kështu pasi që falënderit shumë për shërbimin. E kam pijen këtu afër meje. Bukur. Okej, atëherë, për detalet e cekëm se do na informoni ju, por konkretisht kisha dashur të di se për çfarë bëhet fjalë. E kemi parë vazhdimisht në rrjetet sociale se po postohet diçka për një stand-up komedi, por që për detalet sigurisht kisha dashur që të festival të stand-upit. Okej. Okay. Mund të fillosh Visar pasi që e morëm vetëm fjalën. Pikë së pari faleminderit që keni ardhur musafir në librarinë e qarshisë. Kjo është manifestimi i parë cilin bëhet në trojet shqiptare në Maqedoni, Kosovë dhe Shqipëri, po edhe Preshev. Jemi tepër të lumtur unë dhe Besfordi që e banëm këtë nismë të parë. I kemi mbledh të mund të them aktorët kolegët tonë shumë më të mirë që mirën me këtë lloj stand-upit, me këtë lloj të zhanrit stand-upit dhe jemi tepër të lumtur që kemi bën nismë me do aktor tepër të fort. Jo gjithmonë i njohim ne aktorët, ne që nuk miremi me filman, që nuk miremi me teatr, por që këtë radhë po i njohim gjithë aktorët. Besoj kisha dashur të di si arriti deri tek bashkëpunimi, sa kishit të vështirë që të mblidhni këta emra gjigant të filmit, të teatrit. Por vështirësitë kanë qenë si në çdo punë kur mirret përsipër, por është për të habitur se gjithçka shkoi në plan siç e kemi paramenduar parafërsisht, me kërkesën e një aktorit që të marrë pjesë, ai e propozon edhe tjetrin, lidhjen pas lidhje fillon tjetri për krahja tjetër, pastaj mes atyve që na sponsoruan për këtë eveniment, më thotë bëhet fjallë për festivalin e parë në barë shqiptar të stand-up komedis, që të gjatë 33. është një histori interesante, ma lejo, unë e tregoj. E kemi një shok këtë përbashkët, artistin në fisnik Zeqirin. Po, Zeqirin, edhe unë me një kafe i thëmë, e kam një ide, duhet të bëj stand-up komedi, ta krijojmë një event. Një gjë jo shumë e zhvilluar. Jo shumë, jo. As pak e zhvilluar. Idenë e njëjtë ja kishte treguar Visar i fisnikut. Edhe fisi i thot Visar, shko fol me Besfordin. Edhe për një kohë shumë të shkurt, as kafe nuk e mbaru, me zgjatëm dorën ne këtë punë e filluam. Edhe prej asaj dite kanë kaluar dikon 40 ditë edhe kemi bë një eveniment madhështor dhe ndihem krenar për mu, po edhe për Visarin që jemi të bo diçka për herë të parë, shumë të mirë, si jam plus shumë edhe ana ime pozitive, ajo humori e bën që ta dua stand-upin, humorin, komedin, aktor të komedis. Po, definitivisht. E cekë se po punoni tashmë një muaj e disa ditë në këtë projekt, më tregoni çka krejt keni përfshirë aty. Kemi përfshirë, kemi bë, për shembull, kemi bë klasifikimin e netëve, aktorët të cilët do të jenë aty. Nëse jeni të interesuar edhe pe i tregojmë. Po, janë kolegët e tanë, kolegët e mi, po sinqerisht. Natën e parë kemi Ernest Zimberin, Kushtrim Qerimin edhe Avni Shkodrën, aktorët të cilët marrin pjesë në serialin e njohur më të Osamirin. Natën e dytë kemi kolegët Burhan Amitin, Alion Qa që është një skenarist, një aktor i Shqipërisë, po
cili ka jetu për para në Amerikë, në Kanada, Në Kanada, edhe është mentor shuku i Prishtinës. Natën e tretë e kemi Gent Hazizin edhe Romi Rezallon, po e kemi edhe një musafir, cili do të në shoqëron tre natë me reshtë, e kemi Julian Dedan, aktorin briljant shkodran, I njohur për këtë gjendër. Po besoj që nuk do ta lënë edhe mikrofonin thotë edhe Juliani. Po. Por në këtë eveniment edhe Visari do të merr pak pjesë aty si le. Edhe idetë tuaja. E ka përgatitur një skenar shumë interesant që do të jetë pjesë surprizë. Natën e parë do të jem pak. E si këtë skenarin, kisha dashur të di konkretisht në qëfar tema po punohet, janë ato të përdit shmëris, apo krejti qka... Realisht, ajo është edhe stand-upi. Stand-upi krijohet nga evente, nga momente që ty të ndodhin, ose që edhe trillohen nga përdit shmëria, ose... I ka ndodhur diku tjetër, e mere për vetëson, nga kriza politike... Konkretisht... Nga tragedia, krijohet një komedi shumë e mirë. Definitivisht. Ajo që farë më rana sy dhe më duke shumë interesante, jemi mësuar që këto shfaqet i shumë gjithmonë për teatër. Këtë rath do jetë një atmosferë shumë ngrohtë, shumë shtëpiake, pasi që në librarinë e qarshis gjithmonë ndihemi si në shtëpi, do të mbohen tre net më reshtë këtu. Librarinë e qarshis. Ato stand-upet, ato të shfaqet të cilat, pse vendosëm për këtë ide? Këtë kemi barë për thyrjen e pak thyrjen e normalës, pak thyrjen e... Edhe që të ketë më shumë të qeshur. Se po që se ti vishesh me kollare, disi nguron e kja të rezervën këmë veti që... Nuk nisësh... A do të qesh të ashtë se jo se... Jo, jo. Thjesht ullesh, përësit pje, knaqesh, ke muzik të gjallë... Nuk do tjetë jemi të dalë prej shpijes, shkojmë në teatër, po jemi të dalë prej shpijes, dalim pak... Shkojmë lokal, ojtë dite zakonshme, shkojmë trim, po. Kënaqemi. E sikët se do të ketë muzikë të gjallë, na tregoni se do na zhvabis dikush më anë të... Kemi një band i ri nga Shkupi, janë 5-6 veta, grupi e ka emrin Grace. Po. Natën e dytë kemi pianistin e mirënjohur Burim Demirin nga Gjilani. Po. Dhe natën e tretë kemi marr një kombinim që do t'ja shpalosim atë natë. Okay, po, përra përstisht më pregoni sa të zgjasin gjithë këto... Po, stand-upi do zgjasin, sigur në gjithë mbrami do tjetë nga 2 orë, 2 orë e gjysë të mira do tjetë. Plus performansa, plus... Në ora 9 të mbrami e fillon për gjithë mbrami. Po, flisni për një eveniment gjigant, ajo qëfar tjetër është interesante të ceket, ideja pëse keni vendosur që të organizoni pikërisht në librarinë e qarshis, për herë të parë në vendin ton janë shitur biletat mbrenda një ditë për tre net, e cekeve ti Visarë është për të marrë më sysh. Kjo është për të marrë më sysh, të prejkime tre herë humë. Po, kjo edhe që është edhe pjesë e teatrit të shqiptarës, besoj që për ndonjë shfaqe çdo shqiptar ka shpejt vëllë. Jo vetëm për që jam se teatri shqiptar ka shfaqe tepër të mira, dhe tepër të kërkuara nga ka publiko. Por jo diçka e këtij. Po jo diçka e këtij gjendrit është për tu habit seriozisht. Në këtë festival janë shit biletat një muje disa ditë përpara. Për atë t'ja u tregojmë njerëzve që mos na jednohen, pa ato personat që të kam pas fat, nuk kemi pas ndonjë me SMS-a që se kam fillu njerëzve të flasin, jo këti i kje dhanë, mua së më gjithon, me ftesa nuk ka pas ftesë kërkush, po gjdo ku që ka pa reklamën në Facebook, Visar të lutem rezervojme kaq, dhe biletat janë rezervu një muje ca për para. Do të s'ka më bileta? Bileta s'ka. Okej, Patkesisht. Patkesisht, pasi që me të vërtet po t'inglon shumë bukur nga jo që po e të gjojmë, por kisha dashur të di, kur momentin kur ushitën gjithë biletat, a e menduat ndoshta se nuk e bëm në teatr, pasi që interesimi është shumë matë dhe vazhdojnë të jetë. Në fillim i kemi pas të ndeshje, kemi pas të ndeshje, po unë me Besfortin vendosëm ashtu që të matë në liveri.
dhe kur kemi aplikuar me projektin se mbështetës të festivalit është Ministria e Kulturës. Po. Kemi konkuru për të zhvillimin e lokaleve qarshisë vjetër me aktivitete kulturore. Edhe meriton se cili është qarshia jonë, qarshia e Shkupit është e vdekur në këtë drejtim. Po do të jemi tepër të lumtur unë edhe besfortin nëse e bëjmë këtë hap që të fillon çdo lokal të mirët me aktivitete kulturore. Jo vetëm me bende, jo vetëm për profitet të lokaleve, po le të ketë edhe rinia e Shkupit, le të ketë për çdo javë, le të ketë diçka më interesante. Pse mos të ketë mbrëmje poetike në një lokal shumë të thjesht? Pse mos të ketë? Po, libraria i ka, po jemi të vetmit që praktikojmë atë gjë, që pse mos të ketë më shumë? Pas Ministrisë së Kulturës më intereson ajo ofroi dorë dikush tjetër. Jemi shumë faleminderues prej personave të cilët e kuptojnë çka është sponsorimi, po nuk është dashur as dy herë t'i lusim. Mm-hmm. Na kanë mbështetur, jemi tepër të lumtur. I faleminderojmë të gjitha firmat të cilët janë të shfaqura në banner dhe në webfaqen tonë. 15 kompani që tash për momentin po që se i cekim, do të harrojmë dhe një, po ne ke përgatisim të gjitha ato materialet të shtypura me reklamimin e tyre, kështu që do të keni edhe gjirimin e radhës, besoj që do jeni edhe prezentat në ato net. Pasi që shpenzimet janë një faktor shumë i rëndësishëm, posaçërisht kur bëhet fjalë për aktorët të cilët ju i cekët, të cilët më shakalon kufi, për të ardhur e ta sjellur në jetë këtë projekt e gjigant. Definitivisht. Kjo është hera e parë të cilën po organizoni. Ende nuk ka filluar ky eveniment, por cilat janë pritshmëritë juaja? Mendoni se libraria si lokal dhe ju dy si organizator do vazhdoni të ta bëni këtë festival tradicional? Ditën kur kemi filluar që ta organizojmë këtë, e kemi bënë nëse nuk bëhet tradicional festivali, dhash zoti që mos të fillon hiç. Edhe për ato e kemi mbrojt veten, e kemi regjistru si stand-up festival për 10 vite. Për 10 vite është firma. 10 vite ju garantojmë që ne do të punojmë për stand-up. Për më shumë kontrata. Për më shumë është kemi gjallë. Logoja është e siguruar prej nganës së shtetit. Mm-hmm. Që nuk guxon dikush tjetër ta shfrytëzon logon ton. Mm-hmm. Po festival mund do të bën gjithë kush. Po. Gjithë procedura. Festivali Shkupi Up Fest prej sonte mund t'ju garantojmë që 10 vite do ta ketë jetë gjatësinë, po dhe është zoti edhe 50 vite. Kur edicionin e parë arritëm ta afrojmë aty ku deshëm, për dytën, për tretën nuk kam dyshim. Po më tregoni, e keni menduar festivali tillë ndoshta të organizohet edhe në Tabardhni, në fakt edhe në Kosovën, edhe në Shqipëri, pse jo? Vetëm se kam filluar muhabetet. Mu për personalisht, se unë jam edhe aktor, mos tam tani stand-upist. Po, jam prej Shkupit, jam i vetmi aktor cili mirem me stand-up. Kam ftesë prej kolegut ton, cilin do ta kemi edhe musafir natën e dytë me Ntërshukun. Ntërshuku vëlem kërkoj si leje, visar a ka shansa që këtë festival të njëtën ta organizoj unë në Prishtinë. Po, njëtat bisedimi kemi edhe me Julian Dedën, që të bat festivali tresh në tre venet ku jetojnë në kryeqytetet e shqiptarëve. Edhe ndihemi shumë krenar që nismën e morëm në dy. Edhe ne ndihemi krenar, mos të gënjemi, edhe ne ndihemi shumë krenar, edhe unë posaçërisht pasi që po i marr informacionet në detale nga ju. Unë ju uroj shumë suksese me të vërtetë, nëse nuk keni diçka tjetër për të shtuar. Faleminderit. Faleminderit shumë. Kisha dashur të di vetëm edhe një gjë tash më kujtuar në lidhje me skenaret. I shkruajtën vetë skenaret aktorëve. Kredi kanë shkruar vetë, kam pas disa prej aktorëve, kanë pas stand-upet e gatshëm, të cilët i kanë pas. I kanë pritur dikun. Por patjetër me përshtatje për Maqedoni, për Shkup. Se një lloj i një temë që
pinujt, themi kushtimisht, në Tiran, Shkupi e shef si... Diçka të çuditshme. Të gjithë janë angazhu këto një muaj e gjysëm, 40 ditë, që krijojnë një skenar për shtatet për Shkupi. Unë thashtë se do e përfundoj këtu për që ja apun të fillojnë pyetjet. Vazhdojmë, ne kemi kohë. Kemi pyetje më shumë. Juve dytë si iniciator për këtë eveniment, në tregoni a keni menduar që të mirni edhe dikën tjetër të përshtatshëm për nështë të zgjeroni evenimentin. Jeni ju të dy ata që e nisët këtë gjë. Po. Ndoshta mos ka edhe dikush tjetër. Kemi persona të cilët punojnë për festivalin. Po kryesor jemi unë edhe Besfort. Okay. Kemi tjerë se vetë pa e kriju rrethin në fillim s'u bën punë. Që ne kemi një rreth që edhe ata çunat angazhohen për gjithçka, duhet bilet, duhet shtypje, duhet shtyp shkronjë, duhet. E cikim edhe njerë për publikun, fatkeqësisht bileta nuk ka më. Gjithë ata të cilët kanë ngelur pa e bletë, besoj se do arrinë që ti ndjeki në përmjet ekranave televizive apo në përmjet emisionit tonë, ku do mundohemi maksimalisht që të marim në zerte dhe gjëra të bukurat të cilat të ndodhen tashmë këtë ditë në vendin tonë, do zbukurohet qyteti, besojmë dhe do japim Shkupit një atmosferë që i ka munguar të këmi dirim. Ju përgëzoj shumë për këtë një iniciativ dhe ju vetëm unë për besoj se gjithë publiku janë shumë falenderues që më në fund të Shkupi po pasurohet me diçka të tillë. Faleminderit edhe për ju të cilët nuk jeni të na lënë rahat me jo. me këtu jemi gjithë bon. Me emisionet e juaja jemi të gatshëm në çdo moment të japim edhe detajet më të hollësishme të cilët ju interesojnë. Faleminderit edhe për juve shumë. Faleminderit, faleminderit edhe. Faleminderit shumë.